Je një aktor i mrekullueshëm. Lej këto furçat, më ndonjë gjë kështu nga pamja them, po. Hunder, ma Nga thu je pamja, nga hunder. pamja, je kaçurel. Kaçurelat, bravo, flokët. Flokët, sot do flasim për flokët, më saktë, jo për flokët, për trajtimin që bëjmë flokëve nga Bioskalin, që është edhe lider në këtë fushë dhe është furnitori zyrtar i Ferma VIP. Do merrni dhurata gjithë nga Bioskalin, një duartrokitje, një falënderim të jashtëzakonshëm për Bioskalin. Faleminderit Bioskalin. Faleminderit. Për në qoftë se i doni kaçurelat të shëndetshme, të mirëmbajnë edhe kështu, Demi tamam. përdorni Bioskalin, ja ku i keni atë dollapin plot aty, e më ngrini nervat më shumë. Rini aty se au sjell unë ato Okej, dhurata. Albana, do të ndihmoj. Shkoni, shkoni merrini secili nga një. Do doni dhurata apo ti shesun? Ha. Shkoni merrini ju lutem, fermer. Këto të gjitha janë për Albën, tjerat merrni. A kanë emër Albana? Po, për mamën. S'janë me emër. Ne, shoh pse. Me që janë kështu timon, kështu për. S'jam me shok. Direkt. Shpërndajni nga një të gjithë, ë? Po, për mirëmbajtjen, janë për mirëmbajtjen Frederik, që mos të bien, që mos Okej, digjen.